Ju përshëndes, mirë se vini në edicionin informativ të orës 15 në Report Televizion. Fillimisht do të njemi me disa nga titujt kryesor. Sali Berisha shkeli vendimin e gjykatës së posaçme dhe në orën 10 kur duhet paraqitej në SPAK shkoi në kryesinë e kuvendit dhe nga aty sulmoi kreun e prokurorisë së posaçme Altin Dumani duke e quajtur bandit, që shmangu sipas tij autorizimin e kuvendit për masën detyrim paraqitje mbi hetimet për Partizanin. Rithemelimi i vjoj strategjinë e kaosit duke bërë të pamundur punën në komisione parlamentare. Garda në mëngjes ndaloi hyrjen kryesinë e kuvendit të 8 deputetëve të përjashtuar, por një pjesë kaluan kangjellat dhe më të shumtët hyn nga dritarja. Socialistët u detyruan të mbledhin komisionet online. Teksa deputeti i rithemelimit Flamur Noka hipi mbi kondicioner për të futur në kryesinë e kuvendit nga dritarja ran në sy xhinset e tij bilioner që kushtojnë 680 euro. Mediat shkruajnë se edhe këpucët kanë vlerën 340 euro. Një vëzhgimi Report Televizion nxjerr në pas se buka masive që duhet ishte 1 kg në fakt shitet me peshën 700 gram. Nga 15 nëntori do të nisin kontrole dhe do të vendosen gjoba deri në 20.000 lek nëse në karton nuk shënohet pesha dhe çmimi. Luftimet vjojnë të ashpra në Gaza duke quar në afro 10.000 numrin e viktimave. Komisioni Europian nuk e përjashton mundësinë e një misioni ndërkombëtar atje, ndërsa Blinken tha se po bëhet gjithçka për pauza humanitare. Edhe pse Barazim trajneri Skënderbeu thotë se kundër Tiranës ka bërë ndeshjen më të mirë të sezonit, sot mbyllet java e 12 e Superligës me sfidën Partizani Vllaznia, ndërsa trajneri Shkodranëve premton fitore kundër kampionëve në fuqi. Familjar, miqë e kolegë mbajtën homazhe për regjisorin Vladimir Prift, i cili u nda nga jeta dje në moshën 81 vjeçare. Kolegët rrëfejnë kineastin me dëshirat dhe pengjet e tij, ndërsa dy fëmijë tregojnë se ai iku nga kjo jetë i përmbushur.